Tarifa 100% ndaj mallrave serbe, bisedimet Kosovë-Serbi, liberalizimi vizave e shumë çështje tjera do të jenë sfida të mëdha për qeverinë e re që do të dalë nga zgjedhjet e parakoshme që mbahen në Kosovë më 6 tetor. Every vote counts. Every vote matters. Krahas këtyre çështjeve, antari i Këshillit Bashkiak të New Yorkut dhe aktivisti i njohur i komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mark Jonaj, i kërkon qeverisë së re të përqendrohet tek mirëqenia e qytetarëve. Sigurisht do doja që qeveria të fokusohet në nevojat e njerëzve, të sigurohet që të ketë reforma në sistemin e shëndetësor dhe arsim dhe mundësi punësimi në mënyrë që njerëzit tanë të mund të punojnë, të mbajnë veten dhe familjet e tyre. Gjatë intervistës për Zërin e Amerikës, Zoti Jona i bëri thirrje komunitetit shqiptar jo vetëm të New Yorkut që të votojë duke parë si kontribut drejt të ardhmes së vendit. Shpresoj që pjesëmarrja në zgjedhjet të jetë e madhe, është rëndësishme për të ardhmen e Kosovës. Diaspora ka rastin të marrë pjesë në zgjedhje me një afat regjistrimi deri më 10 shtator. Inkurajoj të gjithë ata që kanë të drejtë vote të regjistrohen brenda afatit për të marrë pjesë në një proces të besueshëm e demokratik që do t'i afrojë të ardhmes së Kosovës. Është përgjegjësi e njerëzve tanë ndaj vendindjes, ju inkurajoj të shkarkoni aplikacionin që ndodhet në faqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zoti Jonaj u pyet dhe mbi qëndrimin që qeveria e re duhet të ketë karshi tarifës ndaj mallrave serbe. Sipas tij, tarifa nuk është shkaktari i vërtet i pezullimit të bisedimeve mes dy vendeve. Nuk ishte Kosova ajo që i ndaloi bisedimet. Kosova gjithmonë ka qenë në tryezë. Serbia është larguar nga ajo në mes të procesit. Tarifa është e parëndësishme dhe ka shumë pak ndikim në mirëqenien ekonomike në Serbi. U shfrytëzua si justifikim për të larguar. Serbia duhet të qëndrojë në tryezë në mënyrë që të adresojnë çështjet e vërteta. Pavarësia e Kosovës nuk është fituar, është paguar për të, është paguar me gjak dhe dekada të tëra diskriminimi. Kosovo's independence was not won. Antari i Këshillit Bashkiak të New Yorkut tha se lojra si këto nga ana e Serbisë po zbehin arritjet e Kosovës. Kosova continues to suffer. Kosova vazhdon të vuajë ndërsa po mundohet të ndërtojë vendin, ndërsa Serbia vazhdon të manipulojë negociatat duke nënvlerësuar ato që kemi arritur. Zoti Jonaj foli dhe rreth angazhimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në procesin e dialogut, sidomos pasi sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo emëroi zëvendës ndihmësin e tij Matthew Palmer si përfaqësuesin e posaçëm për Ballkanin Perëndimor. Emërimi i Zotit Palmer është i rëndësishëm, derisa ai sigurohet që të dyja palët të qëndrojnë në tryezën e bisedimeve. Kemi një partner të vërtetë si Shtetet Bashkuara që po siguron se ndërmjetësimi po ecën mirë. Do të arrijm një zgjidhje për të dalë nga kjo situatë. Por i them sërish Departamentit Amerikan të Shtetit, Zoti Palmer dhe komunitetit ndërkombëtar, Kosova e ka paguar shpimin e saj. Tani është koha për Serbinë të bëjë pjesën e vetë, dhe kjo nis me kërkim falje për krimet e luftës, diskriminimin dhe gjenocidin e bërë. Pas kësaj, mund të ecet përpara. Kanë kaluar vetëm 20 vite. Njerëzit vazhdojnë të jetojnë me mizori që janë kryer, flenë e zgjohen me dhimbje e vuajtje për humbjen e më të dashurve të tyre. Aktivisti i njohur i komunitetit shqiptar në Amerikë tha se Serbia duhet të mësojë nga një shembull i dhënë së fundi në Evropë. Ka shumë pyetje që kërkojnë përgjigje. Nuk ka shembull më të mirë se sa i dhënë së fundi nga presidenti Gjerman Steinmeier, i cili i kërkoi falje Polonisë dhe Evropës për rreth 80 vite pas luftës së dytë botërore për krime që ishin bërë nga gjermanët. Është koha që Serbia të pranojë të kërkoj falje për urrëtitjen dhe dëmet, diskriminimin dhe padrejtësitë ndaj shqiptarëve për dekada të tëra në Kosovë. Ky do të ishte fillim i mirë për negociata. Ndër të tjera, Zoti Jonaj tha se Kosova nuk ka partner më të madh se SBA, sikurse Shtetet e Bashkuara nuk kanë miqë më të mëdhenj se shqiptarët, miqësi kjo që ka nisur dekada më parë. Vizita e fundit e senatorëve amerikan Chris Murphy dhe Ron Johnson, sipas tij është dëshmi e vazhdimit të angazhimit të SBA-s për çështjen e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Burim Goxhuli, Washington.